shqiptarë e Kosovës. Ke pas rast me po shumicën prej komandantëve të ushtrisë lirëtore të Kosovës. Të ka rënë taku me komandantin tonë legjendor Adem Jashari? Po. Si kanë ndodhur takimi për të parë? Po, unë zot në komandantin Adem Jashari kam takuar në Tiranë, në kohën pas asaj kur pas ushtrimeve që kanë qenë. Po, raqen po. Po, kanë qenë një grup i cili që e fut në Kosovë dhe u identifikun atëherë nga organet e policisë e UDBS atëherë. U bënë edhe arrestimet, Ademi nuk jam i sigurt a ka hynë Kosovë me ta dhe u këthy në Shqipëri, apo kanë ngellë në Shqipëri. Kanë qenë edhe disa që kanë mbetë në Shqipëri. Një periudhë kohore ka banuar në shpinë e oficerve në Tiranë. Dhe ne herë pas herë kemi nejt, kemi pi kafe, kemi bisedu. Thënë, kjo ka qenë, nuk kam pas raporte me të komandant ushtar asë kështu, por shoqnin e kemi pas aty për aty me shumë të tjerë, vetë me zotin Jashari, por pas themelimit të UÇK-s dhe pas përpjekje, pas këthimit e Ademit, unë kom korespondu me Ademin për mes tjerëve. Për mes Nait Asanit, për mes Sergjep Selimit, për mes Hashim Thaqit, për mes Kadej Veselit. Këtu kanë qenë lidhjet tona. Për mes Ahmet Haqjiut, që kemi quë të parin me taku bashkë me Basenaden. Tani tjerat janë probleme të cilat mund të flasim gjithë natën dhe se doni, por... Jo, po doni me te tema...